Formula që parashikon drafti me ndryshimet në ligjin për tatimin mbi të ardhurat nuk bën asgjë më shumë se sa rrit baron fiskale për të gjithë shqiptarët, pavarësisht se sa është niveli i tyre i pagës, ku sa më ulët jetë paga, aq më lartë është rritja e tatimit në përqindje. Për paga deri në 15.000 lekë në muaj, tatimi do të bëhet 5% nga zero që është aktualisht, për të ardhurat në 130.000 lekë, propozohet tatimi në masën 13% me përjashtim të 15.000 lekëve të para. Drafti i hartuar nga Ministria e Financave, bazuar mbi sugjerimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, ka ndezur debate pasi të majtët, erdhën në pushtet me premtimin e taksimit të ndershëm, rritje taksës për të pasurit dhe ulje për shtresat e varfra. Në Shqipërinë, ku infermierja paguan më shumë taksa se ministri shëndetësisë? Në Shqipërinë, ku polici paguan më shumë taksa se ministri brendshëm? Taksat nuk do hiqen, por do ulen. Pa tjetër do ulen për 95% shqiptarëve. Pa tjetër, do ulen taksat për ata që nuk kanë bukë për të ngrënë. Të dhëna tregojnë se 238.000 shqiptarë kanë paga më të ulta se sa 30.000 lekë në muaj, ndërsa 175.000 të tjerë kanë paga mes 30.000 dhe 130.000 lekëve në muaj. Rreth 11.000 shqiptarë kanë paga më të larta se sa 130.000 lekë në muaj. Ky propozim, edhe pse ka ngjallur debate, nuk është kaq i beft pasi në darjen e fundit edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk preshtoi mundësinë e rritjes së taksave në vitin 2016. Of Albania to a reasonable level. Takshilla jonë është që qeveria e Shqipërisë të ulë nivelin e borxhit të saj në nivele të arsyeshme. Për të arritur një gjë të tillë duhet që të bëhet një korrigjim, një përshtatje fiskale. Një gjë e tillë është në plan që të ndodhë edhe në vitin 2016. Qeveria tani është përballë një zgjedhje të vështirë pasi Fondi Monetar Ndërkombëtar kërkon ruajtje të deficitit përmes dy rrugëve: rritje të barrës tatimore ose ulje të shpenzimeve. Por a do mundet qeveria shqiptare të hedhë poshtë edhe premtimin më të madh me të cilin erdhi në pushtet?